Grupi që do të ndjekim tani nuk e kemi parë asnjëherë në këtë stil. Ti prezantojmë bashk. Është grupi X, janë ata që javën e kaluar ishin në sfidë, por unë ju them që tani filloni të votoni pa kënduar, se kur të këndoj do ju lënë pagoj. Vërejtja është tek refreni ishit pak të, si me thënë, të pasigurt. Sot çuditërisht kishte diçka që nuk vajti mirë deri në fund. Nuk ishte performanca më mirë që mund t'japim ne. Java kaluar më bëri të kuptoj që do të punojmë akoma më shumë si grup. Jemi në një garë dhe unë dua që të vazhdoj këtë garë bashkë me grupin tim. Kishim frikë dhe normalisht si çdo kongren duam të vazhdojmë këtë garë, sepse kemi akoma shumë për të bërë në këtë gjë. Të ndjem shumë sakt, por zgjedhja ndoshta e këngës nuk ishte edhe aq e durë. Mbase mbritja në showdown e grupit TIX ishte pak sa e papritur, por kjo i ka bërë ata më të fortë. Do të jenë shumë mirë në nesër të ardhmen. Provat e kësaj jave mendoj se po shkojnë shumë mirë dhe bashkë me çunat e grupit po mundohemi të përshtatemi sa më shumë me këngën, sepse është një këngë jashtë stilit tonë. Të dashurit part-time të Elbasanit. Vajzat të duan full-time, ore. Quna, Alban, si të du grupi X në të version? Mirë, me sa show i ka bërë shumë mirë showdownu i fundit, sepse hynë si tre luftëtarë të vërtet, sa u hapë dera si gladiator, me një vetë besim edhe një energjit madhe. Një këngë shumë e bugur dhe besoj që e arritët me sukses të bënit ndryshimin. Dhe të bëni dalimin. Realisht, unë që këtu, ndoshta tek shikuesit është pak sa ndryshe, po unë që këtu nuk pash gabime dhe ishit goxhat sakt.
Vetëm Gjeldo. Lëshoj pak më shumë, lëshoj. Juliana, ti që e gjithmonë në kërkim të ndryshimit. Jo, doja t'i thoj Albanin që Gjeldo sot është okay. Ata dy të tjerët janë bashkuar Gjeldo. Se javën e kaluar i mori me vete. Unë kam gjithë javën që i kam ndjekur djemt. U kam dhënë disa këshilla që mos ta imitonin Stevie Wonder dhe bravo ju qoftë që juve i keni marrë përsipër këshillat, edhe sollët versionin tuaj. Ishit vërtet të saktë, ishit sollët shumë atmosferë pozitive në skenë, komunikuat shumë mirë me njëri tjetrin dhe sollët ndryshim. Nga gjithë javët e tjera erdhën ndryshe dhe ishte shumë mirë. Bravo. Vesa? Me që u thamë pothuajse të gjitha, unë vetëm desha them që djemë të kam pëlqyë sonë të jashtëzakonisht shumë. Dhe për dëshirën time, nëse ka mundësi a kapella, vetëm ta këndoj vetëm një pjesë këngës, se më keni pëlqyë shumë. Na, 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 na. Ja, gati, okay, please. Gati, një... Nga fillimi shumë mirë, një, dy, tre, es. Go up, ring on, we have the phone, to let me know you made it home, so nothing be wrong. With dark time around, is this with me? I'll bang the lights to let you know tonight the night. For me and you, my part-time lover. Bandi. We are on the covert passion. Faleminderit shumë, me të vërtetë keni pëlqyer shumë, bravo. Tani do ju votojnë dy fish. Djema, rregull. Djema, mos bini prej provokimeve që ju kërkojnë për të kënduar për herë të dytë. Herë tjetër... Jo. Herë tjetër thoni ne mbaruam kohën tonë, sepse showdown i pastaj vjen si çerdhi radhën e kaluar, ishte fare rastësisht, por shumë i gabuar. Jo, ishte, me vërtet ishte vetëm për kënaqësi. Pasiguroj që ishte vetëm për kënaqësi, sepse më kam pëlqyer shumë. Quna, juve u knaqet me këtë këngë, me këtë zgjedhje, me këtë interpretim, si u shkoi performanca së jeni dhe tre? Ne u knaqëm shumë dhe shijuam në maksimum këtë interpretim, sepse ishte edhe një interpretim jashtë stilit ton, ishte komplet ndryshe nga që ne këndojmë, dhe u knaqëm shumë. Javën e kaluar i pam të tre në tokë, në momentin që e kaluan me sukses sfidën. Tham, o Zot, mos e ndodhe në një gjë, mos duhet rasim urgjensën këtu, se nga shok të emocional, shak të son njëri ju. Qazimi po apte një grop aty më duket, filloj të apte një grop. Pse nuk duhet juve të përfundoni për sërinë në sfidë? Bindeni publiku në shkoa juaj për t'i bindur ata, pse duhet votojnë X? X10. Votoni X10 sepse nuk mendoj se mund të dalim kaq shpejt. Mendoj se duhet të vazhdojmë akoma dhe kemi shumë për dhënë. Votoni grupin X, votoni Elbasani, votoni Shqipëria dhe Kosova. X10 me 55005 që grupi X të mos përfundojë në sfidë apo të eliminohet, nëse ju pëlqyen shumë. Suksese.